Ministri për Integrimin Europian të Serbisë Nemanja Starović deklaroi se në një sër aktivitetesh të rëndësishëm diplomatike në periudhën e fundit tregojnë forcimin e pozicionit ndërkombëtar të Serbisë dhe se ardhja e presidentit të Këshillit Evropian Antonio Costa është një sinjal i qartë për mbështetjen e rrugës europiane të vendit. Vetë vizita dërgon një mesazh të tillë dhe duke bërë pikpamje në mënyrën e veprimit të presidentit të Këshillit Evropian, nuk ka dyshim se ai personalisht e njeh rëndësinë dhe rolin e Serbisë në Ballkan dhe të gjithë kontinentin evropian, tha Starović. Duke folur për hapjen e mundshëm të grupit të tretë, ministri theksoi se Serbia ka përmbushur kërkesat teknike për vite me radhë, por se ky hap kërkon konsenzusin politik të gjitha shteteve anëtare të Unionit. Donald Trump ka emëruar Michael Young si ambasadorin e ri të Shtetet Bashkuara të Amerikës në Serbi, siç thuhet në faqen e internetit të shtëpisë së bardhë. Emërimi i Young u dërgua Senatit së Bashku me propozimin e kandidatëve për ambasador në vendet e tjera. Young është një ekspert me përvojë në drejtësi ndërkombëtare dhe diplomaci, i cili ka mbajtur pozicionet e larta në Departamentin e Shtetit dhe ka drejtuar disa universitete të mëdha amerikane gjatë karrierës së tij. Përveç tij, kur bëhet fjalë për rajonin, Ronald Johnson u emërua për ambasador të Bosnjës dhe Hercegovinës, si dhe Peter McCoy është ambasador në Maltezi. Ndër emërimet e shpallura nga shtëpia e bardhë ende nuk ka asnjë kandidat për ambasador në Kosovë. Protestat e punonësve të institucioneve arsimore dhe shëndetësore në territorin e komunës së Graçanicës për shkak të arrestimit të 7 drejtorëve vazhduan edhe sot. Punonësit në qendrën shëndetësore në Gushtërisë të Poshtme dhe në qendrën spitalore klinike të Graçanicës ju bashkuan kolegët nga Hoqja e Madhe dhe Rahoveci. Punonësit e qendrës shëndetësore të Obiliqit dhe punonësit e shëndetësor në fushë Kosovë shprehen mbështetjen e tyre për të arrestuar e tubimi mbështetës në të gjitha institucionet arsimore dhe shëndetësore që funksionojnë sipas sistemit serb në territorin e komunës së Graçanicës kanë vazhduar që nga arrestimi i drejtorëve nga autoritetet e Kosovës dhe mahen çdo ditë. Komuna Zubin Potokut dhe tempulli i Trinisë së Shejt kremtuan festën e tempullit dhe qytetit kushtuar Trinisë së Shejt me praninë e një numër të madh besimtarësh, përfaqësuesit e institucioneve dhe mysafir. Mitropoliti Teodosie i Rashko Prizrenit shërbeu liturgjinë e Shejt. Pas liturgjisë, litia kaloi nëpër rrugët qendrore të qytetit dhe me pas u prej torta festës. Në liturgji morën pjesë kryetari i komunës së Zubin Potokut Miloš Perović dhe zëvendësi i tij Srđan Vulović, përfaqësuesit e Zyrës për Kosovë dhe Metohi Milena Parlić dhe Dushica Nikolić, si dhe përfaqësuesit e listës serbe antari i kryesisë Igor Simić dhe kandidatja për deputete Jovana Radosavljević. Inspektorati Qendror i Tregut xhobiti sistemin e shpërndarjes së energjisë elektrike të Kosovës me 110.000 euro për shkak të mosfunksionimit të matësve elektrik, njoftoi Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë, Tregtisë dhe Inovacionit të Kosovës. Siç u tha gjatë verifikimit të matësve të energjisë elektrike të konsumatorëve që paraqiten ankesa në Ministri gjatë majit, Agjencia e Matjes së Kosovës përsaktoi se në rastin e 18 matëse afati Shqistis kishte skaduar deri prej tyre që kishin tërhequr miratimin e tipit, ndërsa saksi në datën dhe orën u gjetën në 30. Në fillim të majit, Ministria tashmë xhobiti kecin me 90.000 euro për parregullsi së konsumatorëve dhe më pas me 20 maj me 40.000 euro të tjera. Analisti politik Nejmedin Sfahiu vlerësoi se Partia Socialdemokrate e Dardan Molliçajit nuk ka shans të kalojë pragun dhe të hyjë në Kuvendin e Kosovës në zgjedhjet e 7 qershorit, por se do të ishte një opozitë e vërtet ndaj Albin Kurtit nëse do të bëhej pjesë e parlamentit. Sfahiu thotë se Molliçaj është kundër Kurtit dhe se në fushata i drejton kritika ndaj opozicës, gjë që pëlqen liderit të vetëvendosjes dhe nuk lufton për t'ia marrë pushtetin. Politikologu Ognjen Gogić thotë se lideri i partisë
Socialdemokrate Dardan Miliçaj, ndryshe nga pjesa tjetër e opozitës në qasjen e tij ndaj fushatës zgjedhore, sepse po kërkon një vend për veten duke sulmuar partitë që nuk janë në pushtet, duke u përpjekur të paraqitet si më i mirë se pjesa tjetër e opozitës. Moti nesër në Serbi do të jetë i ngrohtë pa reshje para dite dhe nga mesi i ditës pritet të bëhet gradualisht me vranësira dhe reshje shiu me bubullimat e cilët do të vazhdojnë edhe të ejten kurse të premten pa reshje dhe mot më i ngrohtë. Temperatura mëngjesit do të sillet nga 12 deri në 18, kurse ajo më e larta ditës nga 25 deri në 30 gradë Celsius.